Në kjo da që mishë në pjesë të dytë, basë adrenalinës që në dhëvoj Besniku, presim Escape-in. Flor Gjini me Alessia Bami. Jeni gati. Ku shkoj? Në Argentinë do shkoj, në Argentinë. Edhe kemi dy të ftuar shumë special. Ke qenë ndonjëherë në Argentinë, Besnik? Jo, s'kam qenë, shpresoj. Nuk e qenë. Po do ta sjellim në Argentinën këtu. Kështu që do të ftoj një person që ka 19 vite, që jeton në Argentinë dhe quhet Benilto. Benilto let vi në Escape sot. Pak sigurisht e i emocionuar. Përshëndetje. I emocionuar? Pak a shumë. Benilto, se me kitarë ti sot? Se, kemi një kanga për të bëj... Me ju e një nga Argentina, një kanga tipki nga Argentina. Sepse normalisht ju me ndonë që Argentina ka veta tango, apo jo? Po. Po ka ritmu të ndryshme edhe do të këndoj një muzika tipike Argentina për juve dhe këto në... Edhe, se jo, mund t'i bashkanditës. E Argentina, e di që Argentina ka muzikë shumë bukur, ka muzikë në vetë, kam vazimin shumë bukur, po... Di ndo një këngë Shqipë, për shambull, ndo një? Në një këngë Shqipë? Të qo? Mos, e ka bengushtu. Po ta këndojnë e dy fjallët e para, ta këndojnë një këngë, besoj që du ta kap me njerë. Ndo është. Afrohu aty që të jini në sintoni me njëri tjetëri. Foli. Gati. A një pini dhe këndoni. Këtë kitarë më rëndë. Merë kitarë të jetë atë, jo, jo, po këta muzika jo. Provoje me një do. Nuk e ti këndoni. Indoshta në qofëse ishte në ritmë më pa shumë nga korqa. Kja serenata, ha, ndryshon pika, po këta muzika ti pika shoko, është me tiftelia, këptan. Serenat, bëj një serenat për Alesin. Bëj një serenat shpet për Alesin. Ndoshta, nuk e është tamam, po... E, një mikrofon shpet për një serenat, një mikrofon. Po këtë serenat në rrisë. Këndoj une, këndoj ty? Jo, bë këtë serenat ati. A këto? Ja. U e në emision. U bashkan gjitën. E, aja këtu. Një i dashë. Oblikove qak bak, shu e dua. Si opera të jërë. E kur flasim për Argentinën, nuk ishte se si të mungon të dhe futboli. Pra ndaj ne këtu në studio kemi dhe një futbolist. Gabriel. Gabriel. Nga Argentina, ure të ka sjela Alessia sot, Gabi. Gabriel, ju se ka. E kemi nga Argentina. Gabi, është tu me skuadrën e Kamzës. Luan futbol ke Kamza. Ne, posë ne prisëm të se njofi mirë. Mirë më mirë, në regullë. Po, me Gabi nësot do kemi surprizat tjera, më vonë. Se do të testojmë, do futemi në test të gjithë. Do bëjt dhe surprizat që jam duke pa mësit dhe mi? Po, do jetë dhe kjo surpriza. Po, më për para, të kapim disa element nga Argentina. Shpet e shpet. Për qëmbur. Kër flasim për Argentinën, kujtojemi automatikisht që Argentina ka vëndin më të largët, pra teritorin më të largët të botës, që është Terra di Fuoco. Apo jo? Terra di Fuoco, nuk e di Benilto më ka thënë që ka qënë atë. Apo? Ma përshkruaj pak, pëse quhet, pëse është Terra di Fuoco, pëse është toka e zjartë? Po Terra quhet? Duhet jetë Terra di Fuoco, jo Terra di Fuoco. Terra di Fuoco. O pra, pështu Terra di Fuoco. Esa e portugalisht kjo. Edhe italisht thuet. Se thuet italisht, sepse Argentina ka numrin më të lartë të italianve. Imbas Italia, se është në porçintja, Argentina ka në porçintja shumë madhe Argentina. Sa ka të veçant kjo toka e zjarë që thot Flori? Tani, ka shumë petrolu, nafta, gas, në vërtet andej. Edhe ku erda espanjol në ta koha, kam pasë zjarë në toka, dhe qëfar të regon në espanjol? Tierra de Fuego, ka fuego në toka. Interesant. Kërë është të ideja të më. Nga toka. Benilto, nëse do shkoj Alessia në Argentinë. Cili do t'ishte vëndi më interesant që do më sugjeroje nëse do të shkoja? Një nga qytetit që mua më preferon shumë, shua Bariloqë. Eshte jugu i Argentina,
ka shumë kultura europeja, gjithashtu, ka çokoladë më të mirë nga vend, gjithashtu. Oh. Liçeni papam, ose bukë fara. Papam, papam. Edhe në vërtetë është një nga vend më të bukur për mua në Argentinë. Plus glaciar, që është pak më poshtë, që glaciar. Është ai akulli i madh, ë? Pak ashtu. Aty është vend fantastik. Por Argentina në përgjithësi është e bukur nga jugu deri në veri. Do ta vizitoj patjetër. Tani Gabi ka qenë të këtë glaciar? Ke qenë? Jo, e shumë. Jo, por çka ka të veçantë glaciari? Kjo toka e akullt, kjo zona e akullt. Ase frio. Është shumë ftohtë tani para, por një fenomen që ka ndej edhe shumë njerëz afrohen për të shohë, e ku ka ta zgritja e akull, edhe vjen toka, por është një nga vend fantastike dhe njerëz nga botës shkon për të vizituar këto pjesën e jugur Argentinës. Këtu e shoh Alesin, këtu të vizitoj Alesia. Po, po. Ja, ja, ja. E di se ça, kam një flor gjiri, dhe këtu dy pret tim. Ore do ikim, po kam një frikë. Si po hy bananie un me Alesian, aty bien këto akujt. Po, ka gjithmonë një moment interesant, bien akujt, kam frikë mos po na ndodh ndonjë përmbytje, se bëj dot rubrikën un pa Alesian. O filmi Titaniku. Që ti e mban Alesin aty gjatë. Wow. Bëni çik, bëni çik. Bëni çik, bëni çik. Bëni çik, bëni çik. Ja, ja. Varu çu, varu, varu Alesin. Si bie? Si bie? Wow. Ose se rrezik të mos. Do ta bëjmë dhe palërim flo. Ore. Do më mësoj edhe kërcimin mua Alesia, që ta dish. Dorë shpejt e shpejt Gabi. Shpejt e shpejt. Gabi për shembull kur shkon me miqtë e tij ka ushqimin e preferuar që quhet asado. Ah, asado. Çfarë do tek asado? Ha? Hani pa fund, ha? Spektakular. Spektakular. Shikojni pak asadon. Pra, duhet të thënë që Argentina shquhet si një nga vendet që ka mishin me cilësinë më të lartë. Dhe kjo është e padiskutueshme. Këtë e dinim, realisht e dinim duke parë këto janë. Top besnikja. Unë e di që edhe mish edhe verë, ha? Mishet duket që edhe verën, verën e kanë shumë të mirë. Verën ka shumë mirë, ato po thoshte edhe Gabi. Malbec. La uva del Malbec está en solo en Argentina. Gabi, çka kemi ne shqiptarët të mirë? Çka ke gjetë në Shqipëri të mirë? Kemë gusta. Po. I që atë që kënë mëndje. Vazhdo me dytën. Durrës. Durrës? Durrës të durrës. Durrës e shqipë. Saranda. Saranda, tha. Saranda e kemi. Po, shqimi shqiptarë. Buka. Buka? Buka shumë i mirë. Po, bureku? E, burek. A, të burek. Me tomate. Burek me tomate. Me tomate? Jo, me djaf. Edhe me qep. Edhe me qep. E me qep. Lorë. Dhe për ta mbyllur, kemi dhe një grup shqiptarë atje, besnik. Dhe madje ka komunitet fort shqiptar. Sipas informacioneve, më mendoj që komuniteti shqiptar më i madh në Latin Amerikë është në Argentinë. Ka shumë mundësi, është vërtet. Dhe mendoj që nuk e di si një Shqipëri kanë treguar, por parë disa vite du ministra në Argentinë ishte familja është e gjaku shqiptar, e kupton? Vërtet. Wow. Njerëz të famshëm që kanë qenë. Kemi njerëz të zgjuar në obesti. Ne kudo kush ka qenë ministra? Ne. Ne i çojmë, ne i çojmë në Argentinë, bëhen atje ministra, këtu dhe ne vetëm shefi. Okej. Lor tani këtare... Edhe fundit është mbretëresha, sepse kemi patur një mbretëresh që është një vajzë që quhet Jonida Ibraj, ka qenë mbretëresha e vjetshme në festën e emigrantëve. Wow. Ajo është me origjinë nga Shqipëria. Ah, jemi duke parë. Ja ku është bukurësia. Një duart rokitje. Sepse publiku vitin tjetër e kemi ndarë mendjen që ti konkurojnë fort të gjithë emigrantët, do të çojmë Alesia si kandidate te festa e emigrantëve. Bashkë ty. Mos u mërzit. Bashkë ty. Një performancë. Jo, pritani. Se na do bëjmë. Ti ndaj. Kemi performancë. Kemi atë gjën që po shoh atje. Ajo, sfid. Po ka Argentin pa gola, gati. Do bëjmë direkt atë? Direkt atë. E, da, do të thotë. Direkt. Sfidën do e bëj Gabi me Besnikun. Eja direkt. Shkojmë. Eja shpejt. Do futet dhe Alesia me Benilton pastaj. Gati. Daluaj. E goditja. Dëgjuash. Dëgjuash me top. Ja. Vetëm të orientohemi, mos t'i dalim kamerës me kuriz. Në mos jem në konkurencë me ndonjë futbolist këtu si... Konkurencë me futbolisti aty? Futbolist, e? Futbolist është. Tani, jako e ke, isha dhasa t'y gjëra. Besnik, kapja topin ma afer, topin ma afer, topin ma afer. Të këtu me mirë, Besnik, shpetit. Ajde, Besnik. Kjo është një loj që e kena marrë nga Top Arena, ku është që rajtë, ba? Loj e madhe Top Arenës. E si në lembo, ko ke pas? Ah, ajde futbolisti i porë. Besnik, un milion de dolares. Gabi, një, dy, tre, prit! Dhe i tjetër, shpejt, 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 dhe i tjetër! Ka proci, ka proci! Una, hop! Jo! Jo! Edhe një shpejt, shpejt! Ajde, besnik edhe një më afer, shko dhe pak më afer! Shë, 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 hop! Ja!
pah. Ska, asi se bëri. Hajde kemi ke këmbë. Ska problem. Dëgjo. Do e mbyllim duke festuar. Do e mbyllim duke festuar, sepse Alesia jo vetëm që na ka përgatitur një kërcim, më vonë, por do kemi Benilton tani që do na sjellë ritmet Argentinës. Atëre ne po ju lëm, po marr Besnikun, po largohemi që ti shijoj këtë gjatë Argentinës. Ne do të kemi një trokitje për Benilton. Le të ne këtë ne të os. Ço sa jo para sa. Okej. E pa planifikuar. Eta. Eja, eja, Manush eja këtu. Kalon nga ana ime? Po. Edhe ti Manush këtu? Benilto qëndron këtu me kitarën? Jemi gati për të luajtur? Mendoj që po. Ti e di tekstin? Do ta këndoj Juve? Po po, edhe ne do bashkohemi. Ky është teksti. Esa se do ta këndojmë të gjithë. Cila është kjo? Kjo këtu është. Po. Na bravo! Ishim! Enea, Enea, kush Enea? Enea, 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 Enea,